Kamerama autoservisi Mercedes-Benz. Autoservisit Mercedes-Benz. 7 minuta, 7 sati Ora 7, 7 orë më parë. Pucaj se čuje. Krisma dëgjohet sipas kohës së tyre ora 3 e 17 minuta e 22 sekonda. I pretpostavlja se da je realno vreme ubistva se Vetëm pak, nëse mundesh, më falë se është 7 orë para. Krisma dëgjohet në ora. Tri po kamerama. Sipas Jeste stavili da je... Pročitajte mi rečenicu da bi mogla da... Lexoni fjalinë edhe një herë me pak ku keni mbetur. Duke pas parasysh që koha në kamerat e autoservisit Mercedes-Benz është 7 orë para, krisma dëgjohet në ora Në ora 3 časova, Në ora 17 3 minuta i e 17 22 minuta e 22 sekonda. Znači da je Do të thotë që realno vreme ubistva Koha reale prema e vrasjes snimcima sipas incizimeve kada se čuje pucanj kur dëgjohet krisma 20 časova, 17 20 ora minuta, 20 e 17 minuta e 22 sekonda. Pas je bilo se mesto ubistva i ndërtese tu se ka qenë parkiralo vendi i priče noći. vrasjes dhe aty është parkuar natën kritike tura se. Kada smo pregledavali ove snimke, Kur i kemi ovaj snimak shiquar konkretno detaljno, këtë incizim, uđite u audio snimak hyri AKF. në audio incizimin AKF Snimak kompanije Mercedes-Benz, dhe kur kemi shiquar incizimin e kompanisë Mercedes-Benz, Trinda, thot, vazhdo me pjesën tjetër tek cila pjesë prokurore te kompania Mercedes-Benz, autoservisi Mercedes-Benz. Znači, kada smo pregledavali, kur i kemi shiquar, kada smo kur pregledavali i kemi shiquar incizimet autoservis e autoservisit Mercedes-Benz, uočili smo kemi parë da se u pozadini që në prapavi čuju neki snimci. dëgjohen disa incizime, në prapavi dëgjohen disa Zato smo, incizime. zato je tužilaštvo Prandaj, izdalo naredbu Prokuroria Sofijskoj jedinici i za ka dhënë forenziku urdhëresë da në siskus ukoliko je pare të moguće për izdvoji që t'i samo ndaj audio vetëm snimke audio incizimet sa navedenog nga snimka. incizimi i cekur.